Sa i përket nonave të cilat për një kohë i majnë foshnjet në gji dhe pastaj vendosin që t'ja ndalin gjidhonja dhe t'i vazhdojnë me shishe qumësht formul. A kur ndalet gjidhonja, a duhet me vazhdu vetëm me ushqim, s'ka nevojë shishe, si mendon? Deri një vit, beba ka nevoj ose gji, Unë po shpresoj që i majnë një vit, unë e kam fjallën jo, për mas një viti. 6 muj është e domosdoshme, gjidhanja është 6 muj e domosdoshme. Masi që të fillon ushqimi, duhet në mëngjez edhe në mramje me i dhanë qumsht. Është e pastaj mas një viti, fillon qumshti i lopës, djathnat edhe jogurti është shumë, jogurt apo Kefir ose, apo nuk lejohet kefiri në atë jo, jo, është i fort. Është jogurti i cili prodhoni, a kosin që e nxani ju. Po. Me thënë edhe qëto dy prodhimet të albumineve duhet me i pas. Pas moshës një vjeqare. Pas moshës një vjeqare. Po.